Kapitulli 5. Përcjellja e diturisë nëpërmjet shkrimit dhe letrave mes dietarëve në vende të ndryshme. Ibn Abbas radiallahu anhu tregon se i dërguari i Allahut dërgoi një burr me një letër dhe e urdhëroi që t'ia dorëzoi atë sunduesit të Bahreinit. Sunduesi i Bahreinit ia dërgoi atë Kisras, perandorit të persëve, i cili sapo e lexoi letrën e bëri copa-copa. Mendoj se Ibn Museibi, një nga përcjellësit e hadithit, tha: "I dërguari i Allahut u lut kundër tyre që edhe ata të coptoheshin."